Kemi kaluar në këndin tjetër të studios tonë në 7:05, në pjesën e fundit të emisionit aty ku diskutojmë për situatën politike. Me mua është bashkuar Petrit Vasili, kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Vasili. Gjithmonë shumë kënaqësi kur je me mua në 7:05. Kënaqësia është reciproke. Si do të vijojë kjo marrëdhënia me parlamentin, zoti Vasili? Ka një vendim nëse do të ktheheni apo jo? Kemi pasur ditët e fundit edhe një vizitë nga Komisioni Venecias në Tiranë dhe kryefjala që ju keni vendosur dhe keni thënë është vettingu në politikë. Janë dy argumente që do t'i besoj do t'i trajtojmë të ndarë. Së pari, ne kemi një qëndrim të kushtëzuar në parlamentin. Një qëndrim i cili është imponuar pikërisht nga kjo situatë, besoj nga më të rëndat që ky parlament ka përjetuar ndonjëherë. Pasi salli e parlamentit, unë e kam thënë dhe them sërish, për fat keq është ndruar në një noteri absolutisht bajate e atyre që janë aferave të qeverisë, ndarje, rishpërndarje fondes, ligje speciale si e ligji teatrit, çdo gjë në funksion të një grabitje shtetërore e cila përvijon të thellohet në një marrëzi që nuk e di se ku i shpije, pasi një marrëzi e tillë në shpërndarimin edhe në grabitjen e fondeve publike. Jo më lartë se dje unë kam denoncuar përsëri grabitje të madhe tek Unaza e Re. 2.2 milion, 2.2 kilometra, 20 milion. Më ndjeni këtu nuk ka lidhje fare as pozicioni im si politikan, fare absolutisht. Kam qenë dje i motivuar ta denoncoj këtë aferë si qytetar. U a them sigurisht si qytetar, pasi nuk mund ta kuptoj dot dhe shifrat janë të frikshme vërtet. Kemi vepra të reja publike shumë të mëdha, sigurisht të kryer me procedurat hapura, me gjitha, ku çmimet lëvizin në mënyrë të frikshme. Kemi bypassi i Vlorës, është një vepër shumë e rëndësishme. Kalon në një zonë gjeografike goxha me probleme të tjera, dhe mesatarja e kilometrit është 1.3-1.4 kilometra, këtu kemi 19 milion euro kilometrin në mes të Tiranës në rrugë përmirësimi. Po e njëjta gjë bypassi i Fierit, po e njëjta gjë bypassi Rrogozhinës. Tiranë-Durrës do të jepet me koncesion, do të jetë me pagesë. Dhe dua t'u them të gjë, nëpërmjet kësaj bisede që bëjmë së bashku, qytetarët duhet të jenë absolutisht më vigjilentë se kurrë. Këto para nuk janë thjesht para të që po i debaton politika. Ky nuk është borxh, ky është një hall i tmerrshëm në shpatullat e Shqipërisë. Dje dëgjuar në Komisionin e Ekonomisë, Ministri i Ekonomisë me qetësim më të madhe thotë, kishim planifikuar rrugën në fillim u fol për 300 ca milion thotë euro. Pastaj me mbarimin e projektit thotë, kjo është 540 milion thotë. Dhe më ju lutem do më ndiqni me vëmendje në këtë pikë dhe thotë, ne do ta lajmë këtë rrugë thotë 13 vjet thotë me këste të barabarta. Çfarë do të thotë ta kuptojnë qytetarët? Vit për vit ne duhet të paguajmë të thata për një rrugë, për një segment rrugë, që s'është nga rrugët themelore, 40 ca milion euro. Do më thotë në njëri, sa bëjnë 20 milion euro, na kuptojmë prapë qytetarët. Fondi mirëmbajtjes së rrugëve, fondi rrugëve që marrin në fillim të vitit, nuk i kalon 70 milion euro për të rrugë të Republikës. Pra për një rrugë ne do paguajmë 40 milion të thata vit për vit. Çfarë do të thotë në fund fare kjo? Që t'ja vëm kapakun, do të thotë që shteti mos ketë me një buxhet, me cilin ndërhyn, bën projekte zhvillimore, por kthehet i gjithë buxheti në një bankë ku 40 milion do japim për këtë rrugën, 50 për këtë tjetër, 70 për këtë tjetër, 400 për këtë tjetër. Në fillim të vitit, çfarë bëhet? S'ka nevojë më fare, s'do ketë nevojë më parlament. Se ky shtet ka mbaruar vetëm thjesht ndan lekë të radhë, koncesionet e mjekësisë, koncesionet e këty, koncesione dhe se si ecin dinamikat e zhvillimit të vendit, nevojat, emergjencat, problemet e mëdha, politikat zhvillimore, ku do të orientohet vendi, këto nuk kanë asnjë rëndësi. Zoti Vasili, meqense jemi te kjo pikë, të lutem. Vim se shoh në sfond keni vënë Po, meqense jemi te kjo pikë, të lutem, mund të të bëj një pyetje sepse e nisi pjesën duke thënë që dola ditën e dieshme bëra një denoncim edhe si qytetar. Ky është një nga segmentet që kushton shumë, sepse ju përmendu disa. Duhet ishte një opozitë edhe më e fortë, ndoshta brenda sallës së parlamentit, por edhe jashtë sallës së parlamentit. Sepse T'ju bëj një pyetje. Po nuk i thatë përgjigje pyetjes time, apo do përgjigjeni me pyetje? Nëse nuk keq kuptohem, ju kishit parasysh që duke qenë parlament, ose opozita do ishte më e fortë. Jo vetëm në parlament, kishit paralajmëruar protesta, ju jeni zëri i qytetarëve në parlament. Ne sot, besoj, këtu do të jemi korrekt me njëri tjetrin sepse ka një lloj fiktiviteti në këtë lloj, jo pyetjen tuaj, po në këtë lloj opinioni që kërkohet, i cili përgjithsisht i shërben shumë qeveria për të mos bërë openencë. Tani po u them një gjë. Në titrat tuaj, në mediat tuaj ishte. Dia atje mund mes qytetarëve ishte kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po mes qytetarëve ka qenë kryetari i Partisë Demokratike.
Në mënyrë të përditshme të gjithë një pjesë e mirë e deputetëve kanë qenë atje. Qytetarë kanë qenë pafund. Tani pyetja qëndron këtu. Një grup i madh qytetarësh, të indignuar edhe të vërtet të shqetësuar, të cilëve u thuhet në mënyrë më nuk mund të themi në mënyrën më komuniste të mundshme. Pse s'do themi, nuk themi dot. Po themi gjë për këta që nuk kanë moshë. Edhe ju jeni grua e re dhe nuk i keni përjetuar këtë gjë. Në kohën e Partisë Komuniste, di çfarë thoshin? Njerëzit gëzonin kur thoshin në ara plani, ka qenë një shprehje. Shpreha në ara plani ishte që do kalonin vepra publike. Pse çfarë ndodhte? Nëse ishte një shtëpi atje, kishin 3-4 kurorë atje në shtëpi. Në moment që binte plani dhe partia e punës, që ishte parti shtet, mund të bënte çdo donte, kishte burgun, të tëra instrumentet i kishte në dorë, i likuidonte njerëzit më shumë se ç'merrnin. Ishin 4 kurora, mund të ishin atje me një dhomë në shtëpi, ishin shtëpi të private, secili merrte apartament. Pra duhet të them, kjo nuk mund të them as sjellje komuniste. Kjo është sjellja më bastarde që mund të ekzistojë. Dhe dëgjon çfarë thotë, që dalë jeni në një kolege tuaj në një me tek News 24. Nuk keq kuptojmë që përmendim media të tjera. Absolutisht. Dhe thoshte, po patjetër që veprat publike do t'i bëjmë ne, qytetarët do bëjnë sakrifica. Ç'do të thonë sakrificë? Po ç'do të thonë sakrificë? Si, unë kam ndërtuar me mundë me gjak shtëpinë time dhe ti ma prish, nuk vjen parat dhe thua sakrifikohet bëhet 2 herë shtëpinë? Po pse do ta bëj 2 herë shtëpinë? Po pyetje çfarë pyetje që bëj unë për gjithësh. Or çfarë sistemi kemi ne? Ky është sistem kapitalist që zbatohet i cili ka shenjtërinë e pronës dhe shpërblimin e drejtë. Apo kemi, po, ku është komunizmi? Komunizmi ka qenë konfiskonte, merrte pronën, arrëmbente, ishte që po prandaj kemi refuzuar atë rend. Ti thuat tani thonë me qetësim të madhe, po punë publike, po çfarë do të thonë punë publike? Punë publike do të thotë që punët publike në rast se nuk e fond për shpronësimet, ti nuk mund t'i futesh punën publike. Qeverit edhe përpara këtyre kanë pasur nevojën, dëshirën të bënin punë publike në segmentet e caktuara. Kam qenë antar i qeverisë, qeveriut këtyre. Dhe ndaleshin thoshin po na duhet do bija shkaq, por fondi i shpronësimit është kaq i madh, do ta shtym këtë punë derisa të kemi parat. Pse? Se kur nuk mund të imagjinoj që unë të marr shtëpinë tuaj, ta prish, tu nxjerr ju rrugët, u them na i qiraja 2-3 vjet edhe ri bëj nga e para, si ju kuptoni fare mirë qiraja cila do qoftë, nuk është banesa. Nuk të mbulon. Dhe tani mbi këtë padrejtësi, të mëshme shoqërore, ne do përpiqemi në grëbit mirë publike. Po mirë mo, sa do bënim neve gjithë këto probleme, edhe unë çfarë bëra atje? Me që nisa konferencën e shtypit nga komunikimi i djeshëm. Themi sa ke për rrugën 19 milion ti, që rruga nuk kalon 2-3 milionët. Kishin vendosur një fond po ke vjedhur mbi 30 milion atje. Kishin paratë dhe për të likuiduar gjitha, po këta thonë, ne do ta bëjmë 20 milion, do t'i grabisim paratë gjitha, do t'i fusim xhep gjitha paratë, edhe këta do ta bëjnë 2 herë, kurse ne do bëjmë miliarder. Kjo është e poshtë. Edhe prandaj dhe kjo është sytë të gjithë. Si frenohet kjo se Marceli? Ja, kjo ka këtë gjë. Është shumë e thjeshtë. Ky moment denoncimi që ne po kryejm duhet kryer me saktësinë dhe me motivimin më të madh qytetar përpara dhe politik më mbrapa. Qytetar në radhë parë, sepse kur grabitemi si qytetar, edhe karriera ime si politikane mund të marr fund në një ditë caktuar, se s'ka një ditë të përjetshme. Ka koncesionet që zgjathin 30 vjet, ndoshta nuk do të jeni 30 vjet në politik, do të paguani dhe si qytetar. Por as në politik, po dhe u leva do plake, ju do të zër, do moshoheni duke paguar borxhet e tjera, e fëmijët që tuaj do vazhdojnë të lejnë borxhet pa drejta? Po për çfarë? Në emër të çfarë mirë? Që një rrugë që mund ta bënim 8 herë më lirë, ta bëjmë 8 herë më shtrenjtë, që të vjedhin para këta? 20 milion? Ja mo, po ju them vetëm kaq. E bën tenderin Bashkimi Evropian për bypass në Vlorës. Konkurrojnë 40 firma. 40. Çmimi përfundon 1.3 milion me standardet e Bashkimit Evropian. Tani çfarë bëjnë këtu? Ofertë pa kërkuar. Po çfarë bëjnë këtu? Po ju lutem, çfarë bëjnë këtu? Se unë këtu jam i bindur që gjithë gazetarët janë mendojnë si unë. Nuk ka rëndësi votojnë apo s'votojnë, ku diu LSI-n apo opozitën. Po këtë gjë kaq inteligjent janë. Bën 3 tendera, 3 copa nga 800 metra këtu, edhe vën Petriti një tender. Vera është një tjetër, dhe kush ta konkuron në dyve? Një firmë që oferton me 0 lek. Ka turp më të madh. Po është edhe e fëlliqur, është edhe trasht, 0 lek. Që do të fitoj edhe unë, të fiton edhe ju. E krijuar një muaj para. Dhe çfarë ndodh tjetër? Po jap edhe një fakt tjetër. Ka një fond për tenderet e hapur ndërkombëtar, sepse thash, ky Vlora atje janë bërë me tenderet e hapur ndërkombëtar. Çfarë do thotë tenderi i hapur ndërkombëtar? Ti jepet mundësi tërë kompanive të brendshme të jashtme që të konkurrojnë, të ketë ofertë. Tani qeveria kufiri për të bërë tender aty ka qenë 10 milion euro. Po të ishte 10 milion euro e lart, duhet bëj tender hapur ndërkombëtar. Tani që ta bëjnë të pamundur qeveria, ka rritur dhe më, ka thënë mbi 20 milion duhet jetë tender i hapur ndërkombëtar. Dakor.
Nuk ishte drejt dhe kjo, se unë për mendimin tim edhe 5 milion, edhe 3 milion tjetë, më mirë tender hapur ndërkombëtar, konkurim më i madh, kompani më të mira dhe çmime më të ulta se sa të kesh një tender të mbyllur. Megjithatë vim te kjo, kështu te qeveria. 20 milionë ka bërë qeveria, po 40 milionë ishte ky tenderi. Atë çka kanë bërë? Që ti shkasin që të mos bëhet me tender të hapur ndërkombëtar, e bëjnë 3 copa të vogla dhe hapin 3 tendera nga 700 metra nga 800 metra. Shkoni në prokurori për ta çuar, për ta denoncuar? Besoj që punë orës denoncimi do të jetë prokurori. Do të jetë në prokurori. Ndalemi te Komisioni i Venecias, vetingu në politikë, se është shumë e rëndësishme te kjo. Problemi është i tillë, ne diskutuam me Komisionin e Venecias, me thënë drejtën, Komisioni i Venecias ju e di nuk ka ardhur me kërkesën tonë. Dhe nuk do kërkonim kurrë opinion Komisionit e Venecias. Ka qenë majoranca ajo që ka kërkuar një. Majoranca nuk i ka kërkuar opinion vetëm për një arsye. Vetëm për të shtyrë dhe për të fituar kohë. Sepse e kemi thënë qartë, është e zeza në bardhë, nuk ka nevojë ta themi ne, mund ta verifikoni vetë. Standardet e propozuara për të bërë vetingun politik janë standarde si 2 pika ujë me ato që përdoren për gjyqtarët dhe prokurorët. Çfarë kemi thënë Venecias? Në debatin apo diskutimin që ku janë, ç'është raport kanë me qytetarët, gjyqtarët dhe prokurorët, dhe ç'është raport kanë politikanët. E u kemi thënë këtë gjë. Gjyqtarët dhe prokurorët në çdo rast diskutojnë, japin vendimet në çdo rast individuale. Pasi në çdo rast bëhet fjalë për një çështje të caktuar gjyqësore. Çfarë bën politika e papastruar? Politika e papastruar bën që ne në 10 antarë zgjedhur nga parlamenti, 5 për KLG, 5 për KLG, po ju dini që janë zgjedhur, 7 prej tyre operacioni ndërkombëtar i monitorimit i ka paraqitur qartësisht si kandidat të padenjtë janë pjesë aty organ. Pra, bëm një reformë në drejtësi që të kishte integritet lartë dhe nga 10, 7 dalin jo sipas opozitës. E kam thënë gjithmonë dhe në studion tënde, se është meraku i madh po e tha opozita. Se ka dhe shumë të çmendur të fandashur që po e tha opozita, është halli i madh. Nuk e ka thënë opozita, e ka thënë operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Besoj i paanshëm, nuk më thonë që është e opozitës. Pa tani në 10 kandidat, 7 janë të tillë. Pse? Se kjo lloj politike e inkriminuar, e kriminalizuar, nuk i druhet, sepse nëse njëri është mësuar rrimë kriminalet, se zgjodhi njëri që është pa integritet, që spagon taksat, që pa që dokumentat rreme, pa nuk e ka problem, ati si duket gjifare në krahasim me ata kriminalit që rri. Pra prodhon këtë gjë dhe i shpjegon Komisionit të Venecias. Shqipëria pranoi të bënte veting, që ishte një mënyrë shumë e veçantë traumatike, se veting në gjyqtarë e prokurorëve nuk ka bërë asnjë vend në Europë. Duhet ta dini. Po ishte i nevojshëm në realitetin shqiptar. Po mirë, duhet të dalë pse e adaptuam këtë masë që nuk e bën asnjë vend në Europë. Se situata ishte e veçantë. Bëram dakord për këtë gjë? Po tani te gjyqtarët e prokurorët na duhej vetingu. Sa aty e kishim probleme. Politika që shpesh akuzohet, jo pa drejt, për ngarkesat e saj lidhje me krimin, ngarkesat korruptive. Kjo nuk ka nevojë. Pra le ta kemi këtu, nuk ta shkojmë. Kjo populli thot, ka një shprehje thot, peshku qelbet nga koka. Dhe si i tillë duhet pastruar. Dhe këtë operacion, duke vënë dispozicion e pjesë e politikës. Vetingu këti vetingu do t'i nështrojmë të tërë. Nuk është një vetim që do t'i nështrojët majoranca, do t'i nështrojët opozita. Apo ja? Zoti Vasili, ju jeni një politikan i vjetër edhe i drejt për drejt. Besoni se do të bëhet vetingu në politikën shqiptare duke njohur aktorët politikë në Shqipëri? Pyetja është shumë e thjeshtë. Është provë integriteti për politikën shqiptare. Thjesht dhe qartë. E ka këtë integritet klasa politike shqiptare? Është në tavolinë. Ne kemi propozuar, opozita është krejtësisht e çliruar nga çdo lloj paragjykimi. Opozita sot refuzon ta diskutojë këtë çështje fare. Kushdo që do t'i bënë një pyetje jeni gati, themi ja ku është propozimi në tavolinë. Dhe kemi adaptuar, kemi kërkuar standardin më të fortë që mund të ekzistonte të njëjtë me gjyqtarët e prokurorët. Pra, i njëjti standard në shtrojë vetë, dhe jemi vënë dispozicion vetë dhe kemi propozuar po vetë. Shumë e thjeshtë. Hajde t'i thonë po dhe t'i thonë shqiptarëve që nuk kemi dy standarde, një për tjerët e një për vete. Po. Ati standardet në shtrojnë të gjithë politikanë. Ai standard nuk do kursej se është politikani i opozitës apo është politikani i majorancës. Pyetja shumë e thjeshtë. Pse e thonë jo? Tani të bëj pyetjet i bëni ju po tani ju keni dëgjuar vetim, kemi 3 vjet që në vetingun e ka ardhur më të hundës. Kemi dëgjuar vetim njerëz nuk kuptonin më çfarë ishte vetingu. E kujtuan që ishte shërbim komunal, e kupton çdo gjë vetingu ishte vetingu që do bënte mrekullit.
Po deri këtu e bastardduan tani, me thënë vërtetë. Tani kur e punat e vetingut vetes, po jo, do shkojmë te Venecia, do shkojmë atje, do shkojmë atje. Artikulohet shumë nga opozita, të shkojmë në 30 dhjetëshor në zgjedhje vendore, por edhe në zgjedhje të përgjithshme. Tani vetingun politik mjafton dëshira e vetingut në politik, të nisi vetingun politik, sepse nëse ju artikuloni për zgjedhje, kur do të bëhet vetingu në politik? Dhe për ku do bëhet vetingu në politik nëse ju kërkoni zgjedhje të përgjithshme? Kjo si çështje. Kjo është fare thjesht. Asnjë proces nuk kushtozon tjetrin. Pra proceset ecin paralelisht me njëri tjetrin. Ndërkohë, ne nuk i kemi mbyllur dyert e gjykatave, apo jo, dhe prokurorive. Edhe pse kemi gjykata që nuk funksionojnë fare. Gati me dyert mbyllura janë. Okej, nuk është e opozitës. Jo gjykata, ne s'kemi gjykatë kushtetuese gjykatë lartë. Po kjo është sipas një strategjie shumë të qartë bllokimi. Tani këtu nuk mund të bëhemi kaq naiv në këtë punë. Ne dimë shumë mirë që po t'jap një shembull që të zhbllokohen gjykatat e rëndësishme të vendit, gjykatat kushtetuese të tjera, është një këshilli i emërimeve në drejtësi që keni dëgjuar, KED-ja. Që KED-ja ishte e plotë dhe mund të fillonte funksionimin. Dy antar duhet. Majoranca e bllokoi se duhet bënte patjetër vetingun. Kur ishte puna për Arta Marku që kishte në ligj që duhet kishte bërë vetingun, pra të fillonte prokurori i përgjithshëm detyrë ky prokurori i ri, Arta Marku e bëri vetingun pas 8 muajve. Pra për Arta Marku me që na mbyllte dosjet nuk kishte asnjë problem. Le ta bëj vetingun kur ti vi. Për këta të tjerë duhet të bëjmë patjetër dhe jemi gati ta bllokojmë, ta lëmë vendin pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Tani, me thënë drejtën, këto janë bërë si truke fshati fare, sepse këta ka një hall kaq të madh se nuk e kuptojnë që dita me përballjes me drejtësisë, populli thotë von non, po nuk harron. Nëse e bën 19 milion euro kilometrin rrugë, bëj çfarë duash. Hidhu përpjet, merr gjithë mediat to të kapura, të pa kapura. Ky i ka gjetur rehat, ky është më rehat ky, që u ka thënë kazan tërve juve. Ky Edi Rama ka bërë edhe RTV, u ka hequr edhe siglat fare. Edhe i kam thënë shumë media, nuk e kam për juve, po i kam thënë shumë media të vi turp, që pranoni dhe jepni me sigël, mbi siglat tuaja vini sigël tjetër. Unë kisha ndonjë pa bukë isha për në televizioni, si e kisha bojkotuar një herë për gjithmonë, po me siglën e një televizioni anonim, kush janë kolegët e tuaj të RTV-s? Mund të përmendun disa pas bisedës. Po mund të, jo s'do të di fare, të them sinqerisht, jo, mos më merrni mungesë edukate, nuk kam interes fare për gazetarët që janë brapa vrimave, unë kam respekt për ju që ju kam përballë. Ata që janë dëgjoj një zë atje në errësirë, që pyet një ministër, cili i ka bërë gati dhe ai aktron, pastaj nuk ka nevojë Shqipëria për këto si Ali Kimiku që ishte ministri i propagandës Saddam Huseinit. Është më vjen keq. Kështu që dua të them që për të kthejmë prapë për këtë gjë. Drejtësi që harron nuk ka. Pasi sot, pas 6 muajsh, pas një viti, ato letra, një për një do hapet, sepse një vjedhje ku për një gjë e cila do bënte 2-3 milion, ti e ke bërë gati 20 milion, dhe u thua atyre rrini rrugë atje, do të prishësh shtëpinë, bëheni shtëpinë dy herë. Sakrifikoni. Jo sakrifikon. Jo sakrifikoni. Ka sakrifikuar, po ju jeni në fund një punonjëse publike. Ju për banesën tuaj, a keni sakrificën më të madhe të jetës tuaj? Besoni që aty keni sintetizuar gjithë mundimin, gjithë kursimet tuaja si gjithë të tjerë. Tu thonë juve që ju gjithë sakrificiteni në tokë, se unë nuk duhet të shpërbej juve, se duhet të vjedhun parat? Po si do ndodhe, se gjithmonë që ti kuptojmë gjëra duhet vijemi në këtë pozicion. Po su vu në këtë pozicion që të kuptojmë fadromë këtë dera e apartamentit tonë, nuk e kuptojmë dot. Zoti Vasili, është gjithmonë shumë kënaqësi të jesh me mua në 7:05. Të uroj një ditë sa më të mbar. Faleminderit ju. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të mbar. Mirupafshim.